Përshëndetje, jemi gati. Gjithmonë gati, bro. Sot, një ditë para manifestimit madhështor mbarkombëtar Kuqizi, vendosa të dalë përpara të gjithë popullit shqiptar, dhe sidomos përpara të gjithë sipërmarrësve shqiptar, të vegjël, të mesëm edhe të mëdhenj, për të denoncuar me fakte një krim të tmerrshëm kushtetues, të konsumuar nga sekti mafioz në kryet grushtit shtetit dhe me pasoja tepër të rënda për të gjithë shqiptarët e ndeshëm, për buxhetin e shtetit dhe për financat publike, për sigurinë juridike në Republikën e Shqipërisë, vetëm për të favorizuar një grusht oligarkësh që pasurohen në kurriz të gjithë popullit shqiptar. Ligji për dividendin është rasti më flagrant se si Kuvendi i kapur, si një organizat mafioze, bashkë me qeverinë dhe këtë mazhorancë, ka dhunuar hapur kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, për cilën ju premtoj se shumë shpejt do t'japin llogari para popullit shqiptar dhe drejtësisë re që do të vi. Nuk do të ketë shpëtim për ta. Kushtetuta, ligji më suprem në Republikën e Shqipërisë, në nenin 18 saj, ka përcaktuar qartësisht se të gjithë qytetarët e Shqipërisë janë të barabartë për para ligjit. Por kushtetuta në nenin 155 është kujdesur të bëjë të qartë në veçanti se taksat, tatimet dhe detyrimet financiare, kombëtare e vendore, leftësimi ose përjashtimi prej tyre i kategorive të caktuara të paguesve, si dhe mënyra e mbledhjes tyre, caktohen me ligj. Në këto raste, ligjit nuk mund të jepet fuqi prapave pruse, pra për të kaluar. Kjo është kushtetuta, shumë qartë dhe prerë. Si pas këti nenit kushtetutës, është e qartë si drita e diellit, se çdo lehtësim fiskal nuk mund të ketë efekt prapave prues për të kaluar në kohë, dhe se çdo lehtësim fiskal duhet bërë vetëm me efekt për të ardhmen. Barazia për para ligjit është tipar themelor i kushtetutës sonë dhe të çdo vendi demokratik në botë. Është një parim i njohur i ndërtimit edhe të financave publike. Po çfarë bëri ky sekt mafioz në kryet të parlamentit, qeverisë dhe të grushtit shtetit? Në datën 30-or, Rilindja 2018, miratoi në kuvend ligjin 94/2018, për disa ndryshime në ligjin 84/38, datë 28/10/1998, për tatimin mbytar të ndryshuar tërësisht në dëm të sipërmarrësve, të ndeshëm dhe biznese familjare, në poshtrim të sirozitetit tyre për të kontribuar në mënyrë të ndeshme sipas ligjit me taksat e tyre për shtetin ligjor. Ku në nenin 9 parashikohet një dispozit të fshehur me këtë përmbajtje. Norma e tatimit mbi dividendin në shkallën 8% do të aplikohet edhe përfitimet e pashpërndara të realizuara në vitet 2018 e më parë, përfshirë rezervat dhe fitimet e kapitalizuara, me kusht që tatimi dividendin, që i përket fitimeve të pashpërndara të vitit 2017 më parë, paguhet brenda datës 30/7/2019, ndërsa tatimi dividendit për fitimin e vitit 2018 paguhet brenda datës 20/8/2019. Siç e shihni, në këtë nen Maveri Kuvendi vendosi që tatimi dividend fitimin nga 15% u bë në 8% me efekt prapave prues nga viti 2018 dhe më parë pa asnjë kufizim kohor. Ky parashikim dhunon hapur nenin 155 të kushtetutës që citova më parë, që ndalon efektin prapave prues të lehtësirave fiskale, sepse kjo do thot diskriminim për para ligjit dhe jo barazi për para ligjit. Edhe më thjesht të thënë, pasoja këti krimit të të mërshëm, kushtetues në mënyrë të drejtë të drejtë, është kriminale, është e pabes, është një goditje rënë dhe mas shpine, për mira e mira biznese të ndeshme, shqiptare dhe tuaja,
që kanë paguar në respekt të ligjit dhe kushtetutës, tatim fitimin prej 15%, ndërkohë që me hyrje në fuqi të 99 të ligjit miratuar, oligarkët e qeverisë dhe gjithë ata që kanë paguar në dorë qeverinë dhe dele deputetët që votuan këtë dhunim të kushtetutës, do të favorizohesh me këtë lehtësim fiskal për të paguar jo 15%, por 8% për të kaluar. Ky krim i rëndë kushtetues, i pa dëgjuar në asnjë vend të kontinentit, përmbys sistemin fiskal dhe barazinë qytetare para ligjit, duke majmur më shumë, në mënyrë të padrejtë dhe të poshtër, shtresën e vogël dhe më të pasur të shoqërisë, dhe duke favoruar gjithmonë më shumë qytetarët e thjeshtë dhe bizneset e ndeshme që nuk kanë lidhje me pushtetarët dhe që kishin zbatuar ligjin në mënyrën më të ndeshme çdo ditë, duke besuar te kushtetuta e Shqipërisë dhe sundimi i ligjit në këtë vend. Për këtë arsye, me dekretin e datës 20/10/2018 unë vendosa kthimin për ushqyrtim në kuvend të ligjit për disa ndryshime dhe shtesa në ligjin për tatimin mbytar dhe të ndryshuar. Ky dekret ju përcoll kuvendit në të njëjtën datë, në 20/10/2018. Çfarë ndodhi në të njëjtën ditë që presidenti i kthen dekretin dhe i thot kuvendit thirrni mendjes se po bëni një krim kushtetues, po bëni një krim financiar, po kroni një precedent të tmerrshëm që do të shkatrojë barazinë e gjithë subjekteve, e gjithë supermarketeve, e gjithë bizneseve përpara kushtetutës së ligjit, në të njëjtën ditë kuvendi zhvilloi seancë plenare në mbrëmje ku Komisioni Ekonomisë dhe Financave shqyrtoi në mënyrë të fshehtë dhe mafioze dhe të pabesë dekretin e Presidentit të Republikës, për herë të parë në histori pa e thirrur institucionin e presidentit për të dhënë sqarime për arsyet dhe për argumentat që kishte kthyer këtë dekret, e njëkohësisht edhe pa prezencën e opozitës, edhe pse opozita atë ditë ishte kthyer në parlament. Dhe po të brenda të njëjtës ditë që presidenti kthen dekretin, që komisioni për mbledhjen fshehur azi, pa thirrur institucionin e presidentit, pa lajmëruar opozitën, e miratuan fshehur azi në seancë plenare me vendimin numër 125, duke vendosur rrëzimin e dekretit presidentit. Mavri kuvendi në këtë proces dhunoi hapur dhe të mërshëm kushtetut në Republikës. Shkeli me dyja këmë dhe me vedije ligjin, shkeli me dyja këmë dhe regulore në ti të kuvendit, duke futur në mënyrë të fshet dekretin e presidentit për ta botuar në fletoren zyrtare. Kuvendi shmangu debatin me përfaqësues të presidentit pasi procedura e fshet e realizuar ka kuvendi në shqyrtimin e dekretit kishte si qëllim kryesor rrëzimin e dekretit pa publicitet. Pasi diskutimi publik dhe transparent i përmbajtjes dekretit do të zgjidhen pa për publikun e gjerë, jo vetëm antikushtetueshmërinë flagrante të ligjit, por edhe trajtimin preferencial dhe korruptiv që qeveria e rilindjes u ofron oligarkëve të saj me këtë ligj fiskal dhe efektin prapavepruës që ky ligj parashikonte në 99 të tij, duke i kushtuar me qindra milion euro buxhetit të shtetit në kurriz të gjithë qytetarëve shqiptar dhe të gjithë bizneset të ndeshëm, sepse këto para padyshim që plotësohen duke shtuar taksat për të ndeshmin, pra ata që sekti mafioz në krye të qeverisë dhe të parlamentit i quan budallin e Shqipërisë. Se kush e respekton ligjin këtu nuk është i mençur. Për të gjitha këto arsye, ju bëjmë dije se për këtë krim të tmerrshëm flagrant, kushtetues dhe ligjor, me efekte dërmuese për buxhetin e shtetit, prej qindra milion eurosh, me afat prapaveprues pa fatkor, do të paraqes në ditë të ardhme kallëzimin penal në prokurorinë e posaçme për të zbadhur të gjithë të skemë kriminale dhe klientiliste dhe vendosjen para drejtësisë më njëherë të gjithë autorve të saj. Të dashur bashkëqytetar, a dhe uj po përjeton krizën më të thellë dhe më të rrezikshme për vetë ekzistencën e tij, të shkaktuar nga ky sekt i cili po përdhunon kushtetutën e Republikës së Shqipërisë dhe ligjet e këtij vendi si uzurpatorët dhe dhunuesit më të pashpirt të lirive dhe drejtave tuaja themelore. Ndaj unë ju pres të gjithëve nesër. Pres nesër
të gjithë përfaqësuesit e supermarketeve të ndeshme, të bizneseve familjare, të gjithë investitorët serioz, për të cilët është bërë e padurueshme kjo sjellje diskriminuese, kjo sjellje poshtëruese, kjo sjellje klienteliste e një qeverie dhe një parlamenti që nuk ekziston më si till në raport me ekonominë e tregut, në raport me supermarketin e lirë, gjë që e tregon më së miri raporti i fundit i Bankës Botërore për doing business në Shqipëri, për ambientin e biznesit që e përkeqësoi Shqipërinë në një vit me 19 vende duke rënë, duke bërë më larg se 80 disa vende, nga 50 vende që është Kosova dhe nga 15 vende në botë që është Maqedonia e Veriut. Nesër ju pres të gjithëve në sheshim bulevardin, në bulevardin e dëshmorëve të kombit, sepse situata këtu ka kaluar çdo kufi. Sepse këtu 10 veta tallen me 3 milion shqiptar. Po shtrojnë kushtetutën e Republikës së Shqipërisë dhe vetëm kaq, por dhe bëjnë moral në emër të reformës në drejtësi. Tani të kalojmë konkretisht. Kalojmë pak më përpara se financat publike tek barazia. Atëherë, të drejta, ju lutem, të drejta, më e të kështu të abimë, të të mësëm që të kështu të shqiptarë. Kështu të Atëherë, kushtetuta e Republikës së Shqipërisë, të drejta dhe lirinë themelore të njeriut, çka garanton? Një, neni 18, të gjithë janë të barabartë përpara ligjit. Në çdo aspekt. Vazhdojmë. Po, se s'ka madhë për prezidentin. Po. Dakor, ta një regull, po, një prasë Në rregull, bravo. Kushtetuta e Republikës Shqipërisë, votuar nga gjithë populli shqiptar me referendum në 22 nëntor 1998. Të drejta dhe liri themelore të njeriu. Neni 18. Të gjithë janë të barabartë përpara ligjit në çdo aspekt. Vazhdojmë. Financat publike. Neni 155. Taksa, tatimet dhe detyrimet financiare kombëtare vendore, lehtësimi ose përjashtimi prej tyre i kategorive të caktuara të paguesve, si dhe mënyra e mbledhjes së tyre caktohen me ligj. Në këto raste, ligjit nuk mund t'i jepet fuqi prapavepruese. Edhe një herë, në këto raste, thot kushtetuta në mënyrë të qartë, e ka kushtetuta çdo vendi demokratik në botë. Në këto raste, ligjit nuk mund t'i jepet fuqi prapavepruese. Vazhdojmë. Kuvendi, ligji për ndryshimet, për tatimin e të ardhurat të ndryshuar. Me këtë ligj, thot kuvendi. Ja dhe kryetari i dashur kuvendit. Me këtë ligj, tatimi mbi dividendin, fitimin u bë nga 15% në 8% me efekt prapaveprues. Nga viti 2018, pa kufizim kohor, qindra e qindra milion euro që duhet paguanin oligarkët dhe gjitha ta të cilët ishin emëruar nga qeveria se do të bëj një favorizimi t'il diskriminues në favor tyre dhe poshtërues për të gjithë supermarketit e ndershëm në këtë vend që paguajnë taksat për të respektuar forcimin e shtetit ligjor, kuptohet se çfarë kanë fituar. Ky parashikim bie ndesh hapur me nenin 155 kushtetutës, i cili e ndalon në mënyrë të qartë efektin prapavepruës të lehtësirave fiskale. Vazhdojmë. Nuk ka ndodhur kur, sepse procedurat parlamentare kanë kohën e tyre. Parlamenti ka një rregullore, ku gjithçgjë kërkon kohën e vet për të diskutuar. E kthem president dekretin, ka një periudhë të caktuar,
lemërojnë palët, ftohet institucioni presidentit, diskutohet në komision, debatohet përsëri, cilat janë arsyet që presidenti ka kthyer në kuvend, ka arsye serioze apo jo, bëhet seanca e hapur dhe pastaj përsëri kërkon kohën e vet nga komisioni për të kaluar në kuvend për seancën plenare. Por jo për kushtetutën, se s'është kushtetutë, për pushtetutën, pushtetutën e oligarkëve dhe të banditëve që drejtojnë parlamentin dhe qeverinë, dhe nuk funksionon kjo gjë. Në të njëjtën ditë ata e kanë kaluar në komisionin e ligje, fshehurazi dhe të ekonomisë, dhe po kështu, pa ftuar dhe opozitën dhe pa presidentin, pa të ditë e kanë miratuar fshehurazi, pa që një mejtet aty, në kuvend gjoja, dhe e kanë botuar në fletorin zyrtare, si që botuan edhe atë në mënyrë të falsifikuar gjoja vendimin e KD-s me urdhër të ministres të padrejtësisë. A mund të jetohet më në një republikë të tillë? Kush ka siguri juridike në një vend të tillë? Cili supermarës? Cili investitor vendas? Cili investitor i huaj? Cili qytetar mendon që mundet të jetohet në një republikë të tillë, ku parlamenti dhe ku qeveria e kthejnë kushtetutën në pushtetut, në një instrument të pushtetit, për të vjedhur, për të korruptuar, për të favorizuar një grusht oligarkësh dhe klientësh të tyre në kuriz dhe në dëm të gjithë rendit kushtetues dhe sigurisë juridike në Republikën e Shqipërisë. Është një nga krimet më të mëdha që ka ndodhur, krim kushtetues dhe financiar, sepse dëmton direkte financat publike, qytetarë shqiptar dhe supermarësit e thjeshtë, se janë ata që e paguajnë qindra milion euro që i kanë përfituar oligarkët dhe klientët e kësaj qeverie dhe të këti dele parlamenti. Faleminderit. Vazhdojmë me qënëse kemi në një pyetje. Apo s'keni pyetje, si ta keni? Do nuk janë akuza, do t'i, falë. Këto nuk janë akuza. Këto janë kushtetuta e Shqipërisë, janë nenet, janë faktet. Këto nuk janë retorik. Këto nuk janë propagandë. Këto nuk janë muhabete. Janë fakte, janë krime, dhe janë krime kushtetuse, të hapura. Janë krime ligjore. Jo vetëm kaq, janë dhe akte mafioze. Sepse kanë ndodhur në errësirë. Jashtë çdo standardi dhe jashtë çdo procedure demokratike dhe transparente. Dakord, janë fakte, edhe njëherë po them. Po, dakord, më falë që ndërpreva, po është tjetër të bësh akuz, është tjetër të japësh fakte. Prandaj ndërhyra. Tani kjo nuk është në një situatë, nuk është në një situatë ere, besoj gjithë shqiptarët e kanë të qartë. Misioni i gruas Bilalit është një mision thellësisht për çarës, jo vetëm brenda vendit. Dhe shkatrues pse takon shtetit ligjor, siç e shikoni këtu, siç e shikoni me gjykatën kushtetuese, siç e shikoni me shkatrimin e reformës në drejtësi, siç e shikoni me pandëshkueshmërinë e ministres padrejtësisë edhe gjithë sektit në krye të kësaj ministrie që dhunon edhe që rëmbene që vjedh antar të gjykatës kushtetuese, nuk po i këtu. Dhe sigurisht një nga objektivat e kryesore të tij në interes të organizatës ndërkombëtare që përfaqëson është edhe të krijojë gjithmonë probleme midis shqiptarëve dhe në rajon, jo vetëm në Shqipëri. Ndoj që edhe sot këto lojrat e ti, duke marrë gjoja anën e Albin Kurtit kundër Ramush Haradinët, lojën e kësaj, se thashtë të këti. Tani, unë du të them që gruaja e Bilalit e ka kalu me kohë kufirin,
dhe vinë e kuqe, edhe në raport me çështjen ndërkombëtare, jo vetëm me kushtetutën e Shqipërisë. E ka tepruar shumë, po e provokon më shumë se ç'duhet të Ramush Haradinaj, sepse ishte kjo sharlatane, pra gruaja e Bilalit, që doli dhe që përkrau taksën 100% e para, apo se mbani mend ju? Apo se mbani mend? E mbani mend apo? Kush e përkrau e para taksën e Bilal e servisë 100%? Gruaja e Bilalit. Apo se mbani mend? Më keni parë na njërë motë, temë po se jo. Mu asë më pyeti zoti Ramush, asë e këshillova, punë e ti, vendimi ti, përgjegjësi ti merë, a i. Gruaja e Bilalit vrapoj gjithë andet, thoshte që bëri shumë mirë. Pastaj, kur i thanë gruas Bilalit ke i fotografi këtu të bërë kundështime ligjet, e ku dihun se që i thanë, edhe të sa probleme tjera, se gruaja e Bilalit nuk ma mënë se që a bënë në jetën e saj, pastaj, filloj të merët me Ramushin. Kështu që nuk ka nevojë mendojun asë zoti Kurti dhe asë kush Kosovë për të marrë mend nga gruaja e Bilalit. Absolutisht. Dhe për i theme këtë gjë tjetër, po se provokoj më Ramush Haradinaj. Se Ramush Haradinaj është çfarë? Si politikan mund të ketë 500 probleme. Si kryetar partie, si ish kryeministër, si deputet, si çdo gjë. Por Ramush Haradinaj, për gjithë shqiptarët, Kosovë, për gjithë shqiptarët, në Shqipëri, e në gjithë botën, është një hero i gjallë. Ndërsa gruaja e Bilalit, për gjithë shqiptarët, Shqipëri, Kosovë, në Shtetet Bashkuara dhe kudo, është turpi i turpit. Dhe të mos merret më me familjen e Ramush Haradinaj dhe me figurën e Ramush Haradinaj, se Ramush Haradinaj në oborin e familjes vet ka gati 40 vare. Edhe çdo ditë kur del nga shtëpia, i thot mirëmëngjes 40 vëllezërve dhe kushurinve që kanë dhënë jetën për çlirimin dhe për pavarësinë e Kosovës. Dhe të mos e provokojmë atë për llogari të shefave të vet në Serbi e në vendet tjera që bëjnë lojën e UDB-s, se mund të marrë përgjigjen nga Shqipëria. Ne nuk mund pranojmë lojra të tilla përçarëse, të qëllimshme, provokuese, si këto lojra që bën gruaja e Bilalit. Udhëheqësit e Kosovës kanë përgjigjet e tyre. Populli i Kosovës i ka votuar, ne kemi detyrë t'i mbështesim, t'i zgjidhim bashkëpunim problemet e tyre, të bashkëpunojnë me alat të tanë, me Shtetet Bashkuara, me Gjermaninë, me Britaninë e Madhe, me Francën dhe me gjithë të tjerët. Nuk kemi detyrë t'i përçajmë ata dhe t'i poshtrojmë ata për llogari të armiqve historik të kombit tonë. Janë bërë 100 vjet që shqiptarët janë ndarë nga Esat Pashtrathari. Dhe sa të ketë Shqipëri dhe shqiptar, Esat Pashtrathari, njeriu më i pasur i Shqipërisë para 100 vitesh, që çdo muaj merrte pagesa nga gjithë armiqtë e Shqipërisë për të shkatruar funksionimin e shtetit të Shqipërisë dhe pavarësisë të Shqipërisë për të bërë realitet, nuk e ka i varrë në Shqipëri. Dhe nuk ka për të patur kur sa të ketë Shqipëri. Se cili duhet a di kufirin e vetë. Sepse se cili mund tjetë antar i një organizate ndërkombëtare, mafioze, po gjithë shqiptarët të ndeshëm janë antar të një organizate patriotike që quhet Shqipëri. Tjetër. Kjo e dytë asiste. A ka shumë rëndësi për presidentin, masiviteti ose jo, i gjithë manifestimit që do të bëjnë të gjithë? Për presidentin ka rëndësi që gjithë qytetarë të vinë dhe të thonë të fjalën e tyre. Duan të jetojnë në këtë republikë.
që po shtron Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, që ka instaluar në mënyrë mafioze me ligje antikushtetuese një shtet që dhunon shumicën për interes të pakicës, një shtet që paraqet ndalimin e kolegut tuaj Henri Çilit, i cili mund ta ketë shkelur ligjin dhe duhet të përgjigjet në gjykat, sikur të ishte arrestimi i të Torinës. Apo jo? Ndërkohë që ne dim shumë mirë, Dvorani vazhdon dhe bën moral dhe vazhdon në krye të KED-s. Ndërkohë që në Kongresin e Rilindjes, ministri i padrejtisë mburrej me reformën e drejtësisë, kur është e kapur me presh në dorë, bashkë me bandën e saj në krye të Ministrisë së Drejtësisë, për 4 vepra penale. Dënohet kolegu juaj Henri Çili, ndoshta me drejtë, dhe bëhet gjitha e zhurmë, për ndikim të paligjshëm drejtësi, ndërkohë që është një person privat, por jo, nuk mund të dënohet për ndikim të paligjshëm në drejtësi shefja e Ministrisë së Drejtësisë, që e ka një përgjegjësi të drejtë për drejtë publike, vetëm për të ruajtur dhe për të mbrojtur kushtetutën dhe ligjin në Republikën e Shqipërisë. Kështu që për mua, nesër ka vetëm një gjë rëndësi. Protesta dhe në radhë parë manifestimi të jetë sa më paqësor. Vetëm me flamuj kuqezi. Mimoza, se pranvera po vjen, dhe vetëm me thirrjet e duam Shqipërinë si gjithë Europa dhe liri demokraci. Pra nesër, në 2 mars, ju pres të gjithëve atje. Roft Kushtetuta e Republikës Shqipërisë, roft sovrani, neni dy kushtetutës, sovraniteti në Republikën e Shqipërisë i përket popullit, poshtë oligarkët. Faleminderit, mirupafshim.